Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje dhe një nga themeluesit e Ushtrisë Çlirimtare Kombëtare Rexhep Selimi, për të ndajtur Ilva Tare, e ka cilësuar krijimin e një tribunali për hetimet e krimeve të pretenduara të UÇK-s si totalisht të padrejtë dhe të pabazuar. Nëpërmjet këtij mendimi, sipas tij, synohet vetëm që të dëmtohet imazhi i shqiptarëve. Dhe mendoj se cilëdo ushtar dhe pjesëtar i UÇK-s nuk e ka të lashë veten e tij, por ka të lashë imazhin e UÇK-s. Dhe këtu më shumë sa njerëzit e UÇK-s, po dëmtohet imazhi i UÇK-s, edhe përmes imazhit të UÇK-s, po dëmtohet imazhi i shqiptarëve në botë. Ky është problemi që kemi ne me tribunalet. Nuk është problemi që ne friksohemi hetimeve. Le të bëhen hetime, edhe ashtu janë bërë shumë shumë hetime, u përmendën këtu. Ne kemi kaluar sa procese, madje ne vetëm në tribunalin e Hagës ne kemi 3 procese. Një proces ka qenë Lima, edhe 2 procese ka kaluar zoti Haradinaj, edhe nga të trija procese kemi dalë të pafajshëm. Ne dyshojmë se si po trajtohet kjo luftë e drejtë nga të tjerët dhe në këtë rast se sa po mbrohet nga ata që do duhet ta mbrojnë të ishin në vijën e parë të mbrojtjes dhe në vijën e parë të mbrojtjes do duhet të ishte politika si në Tiranë si në Prishtinë. Eksperti së drejtës ndërkombëtare Ilir Kulla, duke e konsideruar si të paprecedent ngritjen e tribunalit, hedhi den për mbajtjen e një referendumi. Nëpërmjet një procesi demokratik, një referendumi të shpreh vullneti popullor në raport me këtë çështje, sepse UÇK-ja nuk është një fenomen privat i asnjë politikani. UÇK-ja është një rast i veçantë, i posaçëm, që është një ushtrisë që ka lindur nga radhët e njerëzve. Lëvizja Vetëvendosja në Kosovë ka deklaruar se është e gatshme ta kundërshtojë ngritjen e tribunalit në rast se ajo kalon në parlament.